Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Beatrix nuk haron dot Donaldin, ja mesazhi që i dedikon. Historia e dyshes, Donald Beatrix, duket se nuk ka marrë fund ende. Mesazhet e koduara ndaj njëri tjetrit na lën të kuptojmë se mes dyshes fshihet një lidhje e komplikuar. Ka qenë vetë artistja Beatrix Ramosaj, e cila përmes një postimi në Instastory ka shkëputur një tekst të një këngë ku shkruan: "Do i mbyll syt, kështu nuk mund të të shoh më." Çka na lë të kuptojmë se Beatrix mendon ende për aktorin, dhe pse lidhja e tyre duket e komplikuar. Kujtojmë se disa ditë më parë këngëtarja ka ndarë një foto në rrjetin e saj social Instagram, ku shihej bashkë me kushërirën dhe mikeshat e saj. Ata janë argëtuar në një klub, megjithatë nuk e kanë shkruar se ku ndodhen, por fjalët që kanë shkruar krahas fotos kanë tërhequr vëmendjen e të gjithë fansave të saj. Kur fillova të numëroja bekimet e mia, kuptova se kam gjithçka që më duhet dhe që kisha nevojë, ka shkruar këngëtarja. Kjo është parë si një thumë ndaj Donaldit, duke nënkuptuar se nuk është e shqetësuar ndaj mungesës së tij. Mirë po, një tjetër detaj që ka bërë Trixa është i parë si i qëllimshëm. Ajo ka publikuar një video të një personi i veshur si Spider-Man. Dihet tashmë se Donaldi është një adhurues i Spider-Man, dhe siç duket, Beatrix nuk po mund të heqë dorë plotësisht nga Donaldi.